Kryetareve të komunave në të ardhmen do të mund t'ju merret të mandati. Kjo paralajmërohet me ligjin e ri për veçqeverisje lokale, pasi që para pak kohësh kryetari i BNV-s Orçaj Gjorgjevski deklaroi se momentalisht sipas ligjeve, kryetarët e komunave janë shumë të fuqishëm. Kjo ndodh edhe me kryetaren e Shkupit Danela Arcovska, për të cilën edhe pse gjendja në qytetin e Shkupit është në kolaps dhe në të gjitha sferat e jetës situata është shumë shqetësuese, nuk ka mënyrë dhe masa me të cilat ajo mund të zëvendësohet. Tani për tani ende nuk është vërtetuar, por me shumë gjasa vendimi për marrjen e mandatit do të sillet me referendum. Ministri Zlatko Perinski thotë se zgjidhja aktuale ligjore që është e vjetër më shumë se dy dekada nuk parashë mundësi të tillë. Postojno të zakonsko rešenje moram da spomenam deka je postaro dve deceniji i vo momentot ne je predvidena možnost za odpovikuvanje na gradonačelnik. Znači koga gradonačelnik soglasno izrazena volja na građanite na neposredni izbori ke dobije mandat, nema možnost po toa do istekot na mandatot da se odpovika. Токму и затоа сметаме дека треба да интервенираме во овој закон, како што споменав, преку широк консензус, да слушнеме и интернационални експерти, но исто така да ги слушнеме и домашните експерти, да најдеме заедничко решение кое што би требало оваа аномалија на законот да ја смениме. Me ligjin e ri, Perinski paralajmëron edhe polici komunale, e cila do të ketë për detyrë që të kryej kontroll të sjelljes së pahishme të qytetarëve me higjienën dhe pajisjet urbane, si dhe me mbajtjen e rendit në për komuna. Doponitelno sakame vo zakonot da go prepoznajeme modelot na komunalna policija. Се соочуваме со секојдневни проблеми. Прво, се уништува урбаната опрема која што се инвестира од страна на локалните самоуправи. Таа се инвестира, но потоа останува целосно незаштитена. Затоа сметаме дека законот за комунални дејности, кој што де факто е во ингеренција на друго министерство, треба да се доработи и доуреди во насока на поголемо обезбедување на зачувување на оние инвестиции во дел на инфраструктурата од локалните самоуправи, а наша интенција е комуналната полиција да ја препознаеме во законот за локалната самоуправа за војнина да можеме да превенираме вакви девијантни состојби. Перински паралемрои се дhe deri në fund të javës nga 6 ministri duhet të arrin propozime deri të qeveria për miratimin e projekteve infrastrukturore që do të marrin mjete nga huamarja nga Hungaria. Projekte që i kanë propozuar komunat janë kryesisht për rehabilitim të rrugëve, si dhe për përmirësimin e sistemeve të kanalizimit dhe ujësjellësit.